Pavarësisht mungesave të rëndësishme dhe të qenurit një ndeshje miqësore, Shqipëria e Gjanit e Bjazit arriti një fitore historike duke mundur 1-0 Francën, e para kjo në historinë e kuqezimve tanë ndaj përfaqësuesve së gjelave. Kombëtarja jon bëri një ndeshje shumë të mirë, sidomos në pjesën e parë ku lojtarët e rinj u treguan të qetë, të disiplinuar dhe të sigurt para hyjeve francez. Protagonisti fitores ishte Ergys Kaçaj, i cili i dhuroi tifozëve kuqezin një super gol në minutën e fundit të pjesës së parë. Në të dytën, ndoshta edhe nga ndërrimet e shumta të De Biazit, Franca fitoi më shumë terren dhe rrezikoi disa herë portën e Berishës, por 26-vjeçari nuk lejoi në asnjë moment që rrjeta e tij të prekej. Shqipëria mposhti edhe Francën dhe tregoi se është një skuadër në rritje. Qëllimi kryesor i trajnerit De Biazi, i cili vazhdon të qëndrojë me këmbë në tokë, duke menduar vetëm për ndeshjen e radhës dhe jo për Europianin e vitit të ardhshëm. Ne nuk kemi asnjë detyrim për të shkuar në Francë. Kemi detyrë të përmirësohemi, të rritemi si skuadër dhe të qëndrojmë me këmbë në tokë. Duhet të bëjmë gjërat me shumë inteligjencë, pa rënë prej euforisë, e cila mund të shndërrohet në një gjë shumë të rrezikshme.